Sot, do të tregoj një histori për një shtrig vërtet veçant. Ajo është e mërkura Adam, një vajzë ftohtë me një tru gjenial. Njëherë, e mërkura lexoi aksidentalisht një histori për Rapunzelin. Ajo ishte me të vërtetë interesuar për një lloj luleje që ishte rritur nga pika e dritës së diellit. Pastaj, e mërkura vendosi të studionte për të krijuar atë lloj luleje. Pas shumë ditësh punë të palodhur, më në fund lulzoi një lule e diellit. Pa pritur, e mërkura u sulmua nga vllai i saj djallëzor. Duke mos u tërhequr, ajo u kundërpërgjigj shpejt. Përleshja e tyre keq funksionoi aksidentalisht makinën e kohës në të cilën punonte e mërkura. Makina hapi pa prit mas një portë, e cila e kapi atë. E mërkura u çua në një vend vërtet çuditshëm. Duke menduar për atë pallat, e mërkura u sulmua papritur nga një panjohur. Doli se ishte kështjella e princeshës Rapunzel. Ku shiti? Si erdhe këtu? Po përpiqesh të më marrësh flokët magjike? Nuk më interesojnë ato flokë të zbehta. Pra ti erdhe këtu për të më ndëmtuar mua? Ja! Për disa arsye të ndërlikuara humba deri këtu. Nëse dua të të dëmtoj, nuk do të mund të më bësh asgjë. Pastaj e mërkura i tregoi Rapunzelit të gjithë historinë për origjinën e flokëve të saj. Dhe në fakt, ajo ishte një princeshë humbur. Dhe nëna e saj po përfitonte vetëm nga flokët e saj magjik për të ruajtur rinin. Më mashtron, nëna ime nuk është njëri i keq. Nëse nuk gabohem, atëherë sot ke ditëlindjen, apo jo? Çdo vit në këtë ditë, mbreti lëshon fenerës fluturues në qiell për t'u lutur që ata të mund të gjejnë princeshën. Nëse nuk beson, mund të të çoj atje për të parë. Doli sa ta yje, quhen fenerë fluturues? Po nëse më thua të vërtetën, a mund të më njohin me printet e mi? Vetëm je e sigurt, flokët tënd janë unik, kështu që ata do të jenë në gjendje të të njohin me siguri. Po pse do të më ndihmosh? Dua të marr diçka nga vendi mbretit. Duke hezituar për një kohë, Rapunzeli më në fund vendosi të largohej nga kulla ku kishte jetuar për vite me radhë për të gjetur prindrit e saj të vërtetë. Flokët jashtëzakonisht i gjata e bën të vështirë lëvizjen e Rapunzelit. Më pas, e mërkura vendosi të jepte asaj një stil të ri flokësh. Duke arritur pran pallatit, Rapunzeli u mahni nga gjërat e zhurmshme atje. Është e mrekullueshme këtu. Njeriu nuk është i frikshëm siç thoshte nëna ime. Më pas, ajo u tërhoq nga një pikturë në mur. Kjo është familja tënde e vërtet. Ti ai duhet i pafityr. Dalu atje. Pa pritur, një ajdut nxitoi dhe u përplas me Rapunzelin. Aurora që e kishte vjedhur, ishte ngjitur fort në flokët e Rapunzelit. Dalu atje. Nuk ishte zgjidhje tjetër, veç se ta merrte për të ikur me vete, dhe e mërkura duhet i ndiqte ata. Duke parë rojet që vazhdonin të ndiqnin, e mërkura pa pritur mendoi se si t'i ndihmonte ata të shpëtonin. Oh,
pas një farë kohë, ata më në fund ju humbën rojeve. Kura i djalë do në të mërë të kurorën dhe të largoj? Rapunzeli kuptoj se kurora ishte vërtet e njohur. Kjo është kurora ime, ti hajdut? Je që sharake, por nuk kam kohë të luaj me ty. Nuk do të të lë kur të amaresh. Ti je Flynn Rider? Si e diti? Ashtu si në liber, ti je fati saj. Unë kur nuk do të majtoar me një ajdut. Unë gjithashtu nuk mund të dua kur një vajzë tash për si ti. Kur ata po luftoni për kurorën, shtriga që kishte burgosur Rapunzeli, u shfaq pa pritmas. Nënë, jo, nuk je nëna ime. Për çfarë po flet? Unë jam nëna tënde. Pse nuk më dëgjove? Pse u largove nga jo kull? A e di se aty jashtë janë shumë rreziqet që të presin? Shpejt, ktheu me mua. I di të gjitha, mos u mundo të më mashtrosh. Bota jashtë nuk është e frikshme si ajo që thua. Përkundrazi, ti je personi më i frikshëm. Duke përfituar nga shpërqendrimi i Rapunzelit, Flini mori me njerë kurorën dhe iku. Por një zhurmë madhe kumboj, duke e bërë të ndalonte. A i mendoj se dy vajzat ishin në telashe. Nuk e di pse, por ndjej se nuk mund të ignoroj këtë. Unë jam vërtet i çmendur. Edhe pse ezitoj për një kohë, Flini vendosi të kthehej për të ndihmuar vajzat. Duke parë Flinin aq të mërzitur, ajo i sulmoi më një herë me një goditje kritike. Në atë moment, të mërkurës papritur ju kujtua se jetë gjatësia e shtrigës, vinte nga flokët magjike të Rapunzelit. E mërkura nxitoi atje dhe i preu flokët të Rapunzelit. Jo! Kur u prem flokët, shtriga u zhduk më një herë. Për Flinin, ajo flagosë rënd. Kryma e ti po dobësoj gradualisht. Si ke bërë këtë? Nuk është si ajo që për një ajdut. Nuk e kuptoj pse, por kishte diçka brenda meje që më detyronte të mbroja. Më jam prerë flokët. Si të të shpëtoj? A mund të të kërkoj një nder? Po, më thuaj. Të lutem, më ndihmo të mbaj fondin për jetimoren. Për ndryshe fëmijët do të... Pra kjo është arsyeja pse deshe të vjedhësh kurorën? Mirë, unë pranoj t'i ndihmoj ata fëmijë. Pikërisht në atë moment, hapësira për e tyre u zbeh gradualisht dhe u zhduk. Çfarë po ndodh? A mund të jetë? Gjithçka po zhduket gradualisht sepse fundi i tregimit ndryshoi? Rapunzel, puthe atë. Puthja e dashurisë së vërtetë do ta shpëtoj atë. Rapunzeli bëri atë që i tha e mërkura, por nuk ndodhi asnjë mrekulli. Nëse gjërat nuk ndodhin në sekuencën e dur, Rapunzel nuk ka asnjë ndjenjë për Flinin, kështu që puthja nuk funksionoi. Ndoshta duhet ta përdor tani. E mërkura nxori lulën magjike, e cila e kishte marrë shumë kohë për ta studiuar. Le ta ham. Kur ajo ishte ende duke folur, një portal u hap dhe e çoi të mërkurën lart. Doli se ajo gjëja, kafsha shtëpiake e familjes Adamit, ishte studiuar shkrimet e saj dhe hapi me sukses përsëri portën për ta kthyer atë. E mërkura e gjeti me nxitim librin dhe hapi faqen e fundit. Duke parë Flinin dhe Rapunzelin së bashku, e mërkura lëshoi një pshërëtim lehtësimi. Si do të reagonit kur të takoni dikë që duke njësoj si ju? Personazhi kryesor i historisë që do të tregojmë sot me Prallat e Voas ka një takim interesant me dikë që i ngjan asaj. Për më tepër, ajo është edhe një siren. Çfarë do ndodh më pas? Le ta zbulojmë bashk. Njëherë një kohë ishte një vajzë e bukur që quhej Serafia. Ajo jetonte me të atin një shtëpi të vogël pranë plazhit. Çdo ditë
ata shkonin në shkëmbin koral për të kapur peshk. Ajo nuk e dinte se kush ishte nënë e saj, as babai nuk i tregoi kur për të. Diçka që mori që lidhe me nënën e saj, ishte një gjerdan me perla që ajo mbante që në fëmiri. Serafisi përqende serfi, por dallgët e vogla pranë bregut nuk e kënaqën kur. Ai gjithmonë donte të provonte valët e mëdha larg bregut. Por baba i saj nuk e la kur të dilte nga shkëmbi koral. Në datëlindjen e saj 18, baba i saj duhet të shkonte të kapte pesh në det me burrat e tjerë në fshat. Prandaj, ajo vendosi të shkoj në gumë për të shënuar këtë moment të veçantë. Valët e mëdha e të roqen vërtet. Këtë erë, ia një krijesë çuditshme të roqe vëmendjen e Serafias. Përplasja me të bëri që ajo të rëzohej nga uji. Valët e të roqen zvarë në gumë, gjë që i bëri këmbët të mbërtheheshin atje. Kur arriti të shpëtonte, Serafia kuptoi se gjerdana e saj po shkëlqente. Një vajzë që rinte pas një shkëmbi po e shikonte. Përshëndetje, unë jam Serafia, kush je ti? Përshëndetje, unë jam Selena. Ne tu kemi saktësisht njësoj, madje edhe gjerdanin, nuk e kam parë kur të shkëlqej. Astime, sa e çuditshme është, duke se ne mund t'i lidhim ato së bashku. Kur u prekën dy gjerdanët, u lëshua një rrymë fuqie që i trembi të dyja. Pak më vonë, biseta tyre u ndërprej nga një shtrig. Më në fund, ju gjeta ju të dyja. Pa shpjegim, shtriga i sulmoi papritur. Selena u kap nga shtriga. Ndërsa ajo ishte gati të kapte Serafin, dikush e sulmoi dhe shtriga u lëndua. Duke ndjerë se nuk mund ta poshte baban e Serafias, shtriga e çoi Selenën në det. Pasi e qetësoi, babai Serafias i tha gjithçka. 100 vjet më parë, ishte një përbindër deti që shkatroi gjithë oqeanin. Mbreti sirenave kërkoi ndihmë nga Perëndit dhe ati u dha një sfurk i fuqishëm. Së bashku me sfurkun, drejti arriti të mposhte përbindshin, por fuqia e saj erët nuk ishte zhdukur ende. Andaj mbreti përdori sfurkun e tij për të krijuar një mbretëri për të burgosur atë fuqi. Që atëre, sfurku ju kalua mbretërve të tjerë. Detyra e tyre ishte të mbronin atë fuqi të erët nga çdo forcë kërcënuese. 18 vite më parë, mbretëresha lindi binjak. Por ajo nda nga jeta me njerë pasi ishte shumë e dobët. Magjistare Kiara e dinte që mbretit i mungonte shumë grua e ti, kështu që e përfitoi nga kjo për ta lënduar atë. Ndërsa mbreti nuk ishte në gjendje të mirë, ajo elmoi atë me një helm që nuk mund të shërohet. Kur e kuptoi se ishte Kiara, ishte tepër vonë. Duke ditur se nuk i kishte mbetur shumë kohë dhe dy princeshat ishin shumë të vogla për të vazhduar përgjegjësitë e tij, mbreti thiri me një pleqt për të gjetur një rrugë. Pasi diskutuan, të gjithë ranë dakord që fuqia e erët duhet të ndahet për të shmangur forcat e errta. Çdo princesh do të mbante gjysmën e saj. Astime, sa e çuditshme është, duke se ne mund t'i lidhim ato së bashku. Ti dhe Selena jeni ato dy princesha. Kur ndjeva një burim çuditshëm fuqie, më duhet të kthesha shpejt. Për shkak të kësaj, shtriga mësoi për ju të dyja. Tani unë do të shkoj ta shpëtoj Selenën. I ri në shtëpi derisa të kthehem. Baba, më lërë të vi me ty. Jo, kjo është shumë e rrezikshme.
Unë jam princesha e mbretërisë së sireneve dhe motra e Selenës. Kjo është përgjegjësia ime. Të lutem, më lër të vi me ty. Në rregull, por para se të shkojmë, unë do të mësoj këtë. Babai ndihmoi Serafinën të çlironte fuqinë mbretërore që zotëronte. Dhe mësoi se si ta përdorte atë. Pasi u përpoq disa herë, ajo filloi të merrte kontrollin e saj. Ata filluan të shkonin për të gjetur dhe shpëtuar Selenën. Duke arritur në pallat, ata panë se Selena me njerkën e saj ishin të lidhura në një shtyll. Të kam pritur shumë gjatë. Tani, hajde këtu dhe më jep gjerdanin, për ndryshe do t'jap fund. Pasi mori gjerdanët, ajo filloi të thithë të fuqinë e erët prej tyre. Tani, as kusht nuk mund të ndaloj ta sundoj oqeani. Futini në burg, nesër ata do të bëhen ushqimi oktapodit gjigant. Fal, ishte për shkakun tim që jemi në këtë situatë tani. Edhe mua më vjen keq. Ju të dyja nuk duhet të fajsoni veten. Ky është fati ynë. Herët avon duhet të përballemi me të. Çfarë duhet të bëjmë tani? Vetëm sfurku është mjaft i fortë për të luftuar Kiarën tani. Por pasi mbreti ndroi jetë, askush nuk e ka parë më. Nëse sfurku është mjaftueshëm i fortë për të luftuar atë fuqi të erët, oh, apo jo? Çuditërisht, kur Selena preku perlën, ndodhi një mrekulli. Kiara ishte ende gëzuar me fuqinë e saj të re dhe ndëronte të sundonte oqeanin. Megjithatë, dera ishte hapur, gjë që e habiti atë. Si mund të hyje këtu, roje? Roje tuaj janë rrëzuar. Ajo ishte mjaft e shqetësuar kur pa sfurkun në dorën e Serafias. Sfurku? Ka kaq vite që ka humbur. Si mund ta gjeje? Kjo është një dhuratë nga baba ynë. Por me fuqinë e dy fëmijëve si ju, si mund ta luftoni fuqinë time të erët? Më pas ajo sulmoi pa pritmas. Serafia filloi të luftonte, por fuqia e sfurkut nuk mund t'i bënte asgjë shtrigës. Sfurku duhet ta frenoj, por pse nuk mundi? Selena, ne duhet të bashkojmë fuqinë tonë. Pasi rezistoj për pako, Kiara nuk dhuroj dhët më. Në atë ko, ajo doli me një plan drejtarak. Ajo hipnotizoj dy motrat, duke e lënë të shihnin imazhin e mbretit dhe mbretëreshës. Baba, nëna! Jeni ende gjallë ju të dy? Duke parë që dy motrat nuk o përqëndroheshin, njerëku e kuptoj që shtriga u kishte bërë diçka. Jo, Serafia, Selena! Këta nuk janë prindrit tuaj, mos niqni një gjurmët e mbretit. Duke dëgjuar zërin e babait, binjaket u normalizuan, rifituan vullnetin e tyre dhe mundën Kiarën. Pasi Kiara u zhduk, kuqia e erët u largua, por në njerë pasaj një vull e re u mbuluar e saj. Pasi gjithçka u zgjidh, Serafia e la Selenën të bëjë mbretëresh, duke mbrojtur mbretërinë e sirenave, dhe fuqinë e erët, pasi ajo ishte mësuar me jetën e brekë. Këtë përgjegjësi, tani e llogarisë tek ti. Unë do të jetoj akoma pranë detit, kështu që kur të ndodhë diçka e keqe, mos haro të më thrasësh. Serafia u kthye në breg dhe jetoi e lumtur. Dhe këtë herë, babai i saj nuk e ndaloi më.
ajo mund të bënte sër sa herë të dëshironte.